Të nderuar miq, të info ftesja ka kaluar shpejt dhe ne takohemi sërish në studio në sot 7 me një tjetër të ftuar. Kam nderin dhe kënaqësinë të kem drejtorin e zyrës punës këtu në Pogradec, zotin Ervin Mançellari. Ervin, mirëmbrëma dhe mirë se ke ardhur. Në fakt, ftesën. Do të thoja unë faleminderit që e pranuat ftesën. Sigurisht zyra e punës mbetet një le të themi institucion që drejt për drejt ndoshta njerëzit, jo indirekt, po drejt për drejt e marrin një kontakt, e kanë një kontakt. Dhe pyetja ime ka të bëjë me faktin që ndodh aktualisht me zyrën, me institucionin që ju drejtoni. Zyra vendore e punësimit në Pogradec, me mbështetjen që po merr nga kjo majorancë, dhe po shtojnë goxha kompetencat dhe fuqitë për të gjitha problematikat e qytetit tonë. Dhe njerëzit që vinë aty janë njerëzit më në nevojë, që ndoshta janë nuk janë vetë të trajnuar, nuk janë vetë të mirë stimuar dhe shkolluar, po janë nevojtarë për punë. Dhe janë njerëz me gjitha krye familjar. Zyra juaj i pret këta persona? Këta persona kanë si procedurë që paraqiten ke zyra punës, ne specialistët për katës, marrin të gjithë backgroundin e nevojshëm dhe njohurit për mundësinë e punësimit që ne ofrojmë. Megjithëse jemi dhe një qytet i vogël, dhe moti bën me kapriçet e veta ato hapjet dhe mbylljet e vendeve të punës, sepse s'mund punohet jashtë në një ambient dhe në një mot të paqëndrueshëm. Por zyra vendore e punësimit dhe unë personalisht jam munduar dhe do mundohem gjithmonë për qytetarët e mi të bëjnë maksimumin për t'ju dhënë sado pak ndihmë apo maksimalisht sa mundsi të kenë. Një pyetje rutinë kështu, sa qytetar mund të vinë? Ka ndonjë statistikë, vinë në ditë, ndoshta në javë, në muaj që kontaktojnë trokasin tek zyra juaj? Nga kesa më e madhe në zyrën vendore të punësimit në Pogradec është që në datën 1 deri në datën 15 që paraqiten dhe të gjithë familjet të çdo muaj, të gjithë familjet që janë në pagesën e papunësisë ose në ndihmën ekonomike, si më quajnë. Këto janë familje që nuk kanë punë as bashkëshorti dhe as bashkëshortja dhe vinë aplikojnë për të ndihmën ekonomike apo pagesën e papunësisë që mund të quhet. Për të papunët. Zyra juaj, institucioni pra që drejtoni, institucioni vendor i punësimit, nga sa persona staff përbëhet? Personeli është i vogël realisht me fluksin që ka. Janë 6 specialist dhe unë si titullari i zyrës apo drejtori i zyrës vendore të punësimit. Por dhe unë dhe personeli jemi gjatë gjithë ditës në shërbim të komunitetit, të njerëzve dhe të halleve dhe problemeve të tyre, sepse halle mund të punësim, po gjithmonë halle kërkesa. Ne bëjmë sugjerimet në vendet që kemi dieni dhe kemi njoftime nga subjekte. Unë kam një marrëdhënie personalisht pozitive me të gjithë subjektet dhe i takoj, kontaktoj dhe shpeshherë që kërkoj mundësi bashkëpunimi, si pas kërkesave të tyre që kanë për ato vendin e lirë të punës apo që nevojit e të tyre. Ervin, kjo zyrë vendore punësimit varet nga Korça, dhe më thënë, apo jeni drejt për drejt në kontakt me Tirana? Ne varësim direkte dhe statistikat mujore dhe të gjitha kërkesat madhore të institucionit tonë i kemi me në shërbimi kontakt punësimit që është drejtori e përgjithshme në Tiranë. Ky është kontakti i vetëm? Ky është kontakti dhe në Korçë shpim ato tabelat për mblese për rang qarku. Që bëjnë rang qarku si që janë të gjitha drejtorit. Për të nxjerrin statistikë, një rankim. Po, statistikë në rang qarku, apo një loj numri total qarku. Si të zhëndodhë në fakt me këto statistika në rang qarku, ku jemi Pogradeci, ku pozicionohet Pogradeci? Pogradeci në fakt, që të jemi të sinqertë, ka popunësit madhe, me numër. Unë për mund të flasë sërdarish në muajnë janar kam pasur rreth 3.199 të papunë, ku nga këta janë kategorit e këtyre personave që janë ndihmën ekonomike, janë dhe kategorit e tjera, por aty ka lloj-lloj njerëzish që vinë dhe kërkojnë mundësi punësimi, mundësi formimi profesional, mundësi dhe për jashtë, por nuk kemi ndonjë gjë. Mundësi punësimi do të ndalemi pak edhe tek këto lloj projektesh. Pra, me një fjallë ju jeni nga shërbimi kombëtar i punësimit të varur, vetëm nga Tirana. Këto persona,
marrin asistencën e duhur çdo ditë. Patjetër, specialistët e prizjes dhe shërbimit të qytetarëve. Nuk e kursej ndihmën. Nuk bëhet fjalë, ka raste që presin edhe deri në 200 persona në ditë. Realisht ndodh kjo? Po, këta persona mbas bëhet sipër vetë çekimit tyre. Çekimi domethënë që kontrollojnë në sistem, që mund të ketë edhe ka pasur edhe raste sporadike që kanë qenë të punësuar, por kanë erdhur kanë kërkuar vërtetime papunësie për efekt kompensimesh të ndryshme, siç ndodh rëndom në përsa vende, por në qofë se e punësuar që nga Shqipëria jugu der në Shqipërinë e Veriut, dhe jemi sigurime shoqërore, në zyrën e punësimit në Pogadec, del i punësuar në sistem automatikisht. Dhe kjo sistem ka funksionon që në muajnë pril. Dhe kemi shumë njerës që janë punësuar, por vinë kërko një rëlloj shërbimi, apo aplikojnë dhe përndimën ekonomike, dhe nuk e meritojnë këta, sepse një sistemi që janë punësuar. Ose një nga familjarët e tyre paguan sigurime shoqërore dhe si bujk, por aplikojnë në njërën kone për të pjesë tjetër. Në vjen keq, do të thonë, por sistemi është ai që nuk i lejon që të vazhdojë më tutje. Në fakt është një emër goxha i madh të thuar zyra e punësimit, dhe duket sikur ndonjëherë njerëzit kërkojnë përtej shpresës të gjenë mundësinë e realizimit asaj që duan, do të thonë, punës për të mbjetuar. Radh pa një unë respektoj që gjithë personat që vinë dhe kërkojnë një punë, sepse nuk presin, apo nuk e në rrugë, apo nuk kapin shokë edhe miqë që të fukin e më të bëjnë. Unë jam munduar dhe kam një praktikë time, që në momentet saktuara, kur më vjen një punë kërkuesi si pa punë, basi kalon e specialisti, kërkom të takoj dhe titularin e institucionit dhe drejtori, në shumicën e rasteve që unë e presë, unë bëj telefonata dhe në prezencë të ati që japë maksimumi ku a i mendoj në rrath parë që jetë i aftë. Sepse ka njerëz që mund të dinë të punojnë në bar restoran dhe ka njerëz që mund të dinë të punojnë në ndërtim. Më keni dalë në shtek për t'ju pyetur në fakt rrethërës tuaj. Çka ndodhur me pozicionimin tënd në këtë zyrë, domethënë zyrën Ervin Mançellarit, erën Ervin Mançellarit për të bërë ndryshe nga ata atë që s'e kanë bërë të tjerët. Çfarë keni bërë ju në këtë pozicion? Unë nuk merrem me çfarë kanë bërë apo nuk kanë bërë të tjerët. Unë kam një sfidë personale si qytetar i Pogradecit, dhe si një djalë nga Pogradeci, që dua të bëj më të mirë. Dhe dua të jap maksimumin tim. Ku nuk kurse e ndërmë, në qëve do ketë mundësi dhe raste, ti ndimoj dhe nga vetja ime, njërësit. Nuk e shërëndësishme të themi si qysh dhe tek, por ata që kanë erdhur, më kanë kontaktuar, më kanë besuar dhe kanë kërkuar ndihmën time, pa diskutim dhe nuk bëhet fjalë, më thonë që unë të mos t'ja u presë shpresën, apo mos bëjmë maksimumin për të ndimuar. Por, ka dhe një gjë tjetër, që shumica që vinë kërkojnë punë, kanë atë pjesën që duan punë vetëm në shtetë, kërkojnë punë vetëm në shtetë, përmendin shumë institucionet të ndryshme, që ne pushtetit që ndërërdojnë pushtetit lokal, që janë në varësi të ministrive, apo të drejtorive të zyrës, që janë kompetencë zyrës punësimit po gradecë. Unë ju kam ofruar një pjesë, bilemi i didhe me emra da persona që ju kam ofruar mundësin e punësimit. Tek privati. Tek privati, ku momentalisht kemi dy subjekte fasonerie shumë të mira në po gradecë dhe kanë kërkes punësimi, sidomos që bëhet për zonjat, për nënat e reja, apo dhe që janë profesioniste. Por dhe për çunat e rinj, që kanë dëshirë të punojnë në atë lloj profesioni. Ofrohet punë dhe për ta. Ofrohet pa diskutim dhe punë që ju përshtatet edhe tyre. Dhe në ambiente shumë komode, sepse kanë bërë vetë vizitë në ta dhe janë shumë dhe korrekte si biznes me pjesën e pagesave. Pse ky trend, do të them në kuptimin që njerëzit i anashkalojnë, le të themi, vendet e punës ke privati dhe gjithmonë janë më të mbrojtur në shtet apo privati bën si kur paguan? Nuk po themu si kur janë të mbrojtur në shtet apo janë në privati, sepse nëse një person e bën punën, sigurisht do të marrë është profesionist dhe nuk ka çfarë i bën as privati dhe as shtetërori. Por kjo është edhe një ndjesi e tyre ose ndjen dhe më mirë. Nuk mund të paraqyqoj as një person dhe skemt. Po ndonë aty dëshirojnë, sepse japin dhe më të mirën. Prandaj kjo është gjithë ideja e tyre, por unë jam i detyruar, jo i detyruar, por unë i mbështes dhe ja u respektoj mendimin e tyre. S'kam pse t'i them pse e pranon këtu apo pse kërkon këtu. Ku ka mundësi, i ofroj mundësinë që kam, ku nuk ka mundësi, them këto se është kompetenca ime dhe nuk është mundësia që unë mund ta ofroj. Zoti drejtor, nëse dikush shkarkohet nga puna, aty ku punon, qoftë privati, nuk di, në shtet, ju realisht, zyra juaj, ju personalisht, si drejtues i institucionit, të zyrës së punësimit, zyrës vendore të punësimit, çfarë ndihme jepni? Marrin një lloj ndihme tek ju apo në radhë parë ka pas
në masë, si do mos vitin që shkoj nga kjo lloj kategorie njerëzish, dhe specialistësh, dhe njerëz të zotë të aftë, janë paraqitur pranë zyrës vendore të punësimit. Si i trajtoni këtë rast? Kanë marrë një lloj sqarimi apo për arsimin e tyre që kanë, nëse kanë qenë specialistë mesatar dhe poshtë, ju jemi munduar dhe t'i punësojmë, dhe t'i futim në marrëdhënie pune, ku kemi pasur edhe raste që kemi punësuar, por pjesën tjetër bën aplikimin dhe fillojnë tani në pagesën e papunësisë, që quhet domethënë asistencë. Dhe ka bërë ndryshim ligjor në këtë pjesë, nuk është më siç ka qenë. Pse çka ndodhur me ndryshimin ligjor? Ndryshimi ligjor nga qeveria shqiptare ka ndodhur personat më përpara paguheshin për një vit ata që kishin një vit vitësi e punë. Dhe nuk përfitonin ata persona që ishin dhe kishin përfituar nga ligji 7501. Me ndryshimet e ministrisë dhe qeverisë ka ndodhur që persona tani që dhe nëse kanë tokë, ne kanë përfituar tokë me ligjin 7501 dhe kanë vite pune në shtet apo në privat, nëpër subjekte, por jo të jenë administrator apo bashkadministrator. Por të jenë thjesht punëtor. Të jenë thjesht punëmarrës, kanë të drejtë nëse ju është shkurtuar vendi punës, ju është mbyllur vendi punës dhe nuk kanë sanksione dhe vërejtje për atë shkurtim vendi pune, kanë të drejtë të vinë të dalin në pagesën e papunësisë apo të kërkojnë dhe një punë tjetër apo dhe shërbime që ne i ofrojmë. Ku ka dhe institucione apo dhe biznete ndryshme nga formimet profesionale, nga kërkesa e specialiste për katës dhe tjera tjera me radhë. Më shua një kuriozitet se shkon numri të papunëve në Pogradec? Në rrethin e Pogradecit kjo shifër mund të thotë dikush jo, por nuk është e vërtetë. Po thotë kështu apo po thotë ashtu? Por unë po flas në anën e zyrtare dhe në anën e statistikave dhe le të vidi kontrolloj kush të dëshiroj. Këto janë statistika që humbajnë përgjegjësi morale dhe administrative. Pse dhe ndyshim? Është rreth 3199 persona që janë kontaktuar, janë skeduar dhe janë hedhur në sistemin e zyrës vendore të punësimit dhe në, që kemi dhe kontroll të dyfishtë nga shërbimi kombëtar i punësimit. Këta persona, këta individ paraqiten muaj për muaj aty. Dhe ne ju japim shërbimet e nevojshme që shumë mundet ti ofrojmë apo ti plotësojmë kërkesat e ti. Në fakt, ju keni marrë me vete disa statistika dhe normale që në një emision gjithmonë është drejtë e udhës, shikoj të udhës që të pyes se çka ndodhur me zhvillime e kurseve profesionale këtu në Pogradec dhe si vjen kjo pjesë në statistikë të viteve? E formimin profesional në Pogradec, unë kam një marrëdhënie shumë të mirë, shumë pozitive, dhe me drejtoreshën rajonale, sepse neve kurset na miratojnë nga drejtoresha rajonale nëpërmjet drejtorisë së përgjithshme të shërbimit kombëtar. Dhe në formimin profesional të vitit 2016, ne kemi pasur goxha kërkesa. Për fatin ton të mirë kemi pasur dhe bashkëpunim me subjekte të ndryshme, ku këta njerëz përveç se janë trajnuar dhe janë punësuar, gjithmonë përzgjedhin e bën biznesi për më të mirin dhe për ato që i bën më shumë punën. Ne kemi pas rreth 24 kërkesa, po flas dhe prandaj kam marrë këto letra, sepse duhet që të jemi sakt me numrin që të jap. Kanë qenë për elektrik, për elektricist. Çka ndodhur me këto statistika? Po për... dhe kursin e kanë përfunduar 21 persona. Persona. Sepse ai është kurs që certifikohet, dhe ajo certifikat njihet në 40 shtete të botës, që jepet nga Ministria e Punës Mirëqenies Sociale. Kemi pasur dhe kushin e kuzhinës me 25, ka qenë fillimi aplikantë dhe kursantë, dhe përfundimi shkoj në 20. Kemi pasur dhe një kurs tjetër për arktar dhe për arktare, me një subjekt të saktuar në Pogradec, dhe ka pasur rreth 14 kanë qenë kërkesat atje, por 8 në dijenin time, nga ta punonjës dhe nga ta kursant, janë punësuar në ai biznes. Dhe kjo është një kënaqësi e imja, kur këto kurse unë i ofroj, por dhe më shumë se 50% e tyre kursantëve fillojnë marrëdhënie pune. Kjo është kënaqësi e imja, domethënë. Ndjem mirë që për qytetin tim ndodh diçka që i duhet qytetit tim. Po, një statistikë në vitë më thatë, mund të flasim pak. Kemi pas gjithashtu rreth. Nuk besoj që bëhemi të bezdisur kot për të kuptuar se çka ndodhur, sepse edhe mua po më grishni pak me. Në vitin 2014 kanë qenë rreth 62 kërkesa për kurse të ndryshme në kuzhinë, rroba qepësi dhe barukeri. Kanë qenë 61 persona që kanë mbaruar kursin. Në vitin 2015 kanë qenë rreth 87 kërkesa.
për autoservis elektrik dhe guzhin për sërish sepse jemi një zonë turistike dhe kemi nevojë për një kulinari të mirë. Ky lloj tregu kemi nevojë për një kulinari të mirë. Pranon një sepse përveç se lloj profesioni të tillë. Përveç se funksionon hoteleri turizmi në subjektet private, ne jemi një qytet që të dy e dim shumë mirë që hoteleri turizmi funksionon edhe nëpër shtëpitë tona, apo në shtëpitë e vjetra apo gatecare. Është një lloj burimi, le të themi. Përveç se burimi është edhe një traditë e qytetit tonë që ne i mbajmë mirë njerëzit dhe i trajtojmë mirë, domethënë jemi shumë mikpritës. Po gradeci ka këtë trend. Po kemi edhe fshatrat. Për kjo është ky është trendi i statistikave. Po patjetër. Kjo është janë shifra zyrtare këto, janë shifra reale dhe unë prandaj kam marrë me vete këto për faleminderit në fakt që bën publike. Korrekt, për të qenë korrekt në radh par me qytetarët edhe me misionin tuaj dhe me ju. Faleminderit. Sigurisht kursi kuzhinës mbetet me i preferuari. Po. Besoj kërkesa Këto kurse janë zhvilluar në qytetin e Pogradecit. Këto kurse në qytetin e Pogradecit janë zhvilluar në bashkëpunim dhe me shkollën profesionale Enver Qeraxhi dhe me shërbimi kombëtar të punësimit dhe drejtorinë rajonale të formimit profesional. Por ne nuk ofrojmë vetëm këto kurse. Okej, nuk e vë ndryshim. Ne ofrojmë edhe kursin e saldatorit, kursin e mekanikut, kursin e lamarinistit, kursin e gurgëdhënësit, kursin e elektronikës të mesën. Ju i certifikoni të gjithë këta? Këta kurse dhe këta aplikant vinë regjistrohen ke zyre punësimit po gradecit si procedurë dhe duhet të jap një mesazh për gjithë qytetarët. Po sigurisht do ta përsëritem këtë mesazh sepse kam dëgjuar që zyrat e punësimit të paktën në Shqipëri, zyrat rajonale ose vendore të punësimit nuk japin një certifikim të tillë, por e bëjnë disa institucione private si Instituti GTE etj etj. Nuk është vërtet, nuk është vërtet ky fakt. Ju certifikoni dhe nuk merrem me institucione private apo kompanitë private. Duke folur këtu me vetëm për gjuhën shtetërore, mundësitë e formimit profesional që kemi bashkëpunimin maksimal me drejtorinë rajonale të formimit profesional në Korçë, ku njerëzit fillimisht vinë në zyra punësimit në Pogradec, kërkojnë një formim kursi për veten e tyre apo kërkojnë një kurs për një zanat që din, po janë si punë e shoferit pa patent dhe smudën tezin më tutje, ne ju afrojmë të kurse, në qofë se njërët janë të papun dhe ju nuk rezultojnë me sigurime shoqërore nga kontroli dhe nga pritja specialisti që bëhet në sistemin tonë, këta persona bëjmë lidhjen me drejtorinë rajonale të formimit profesional, ne si zyrë vendore punësimit, ose specialistës, ose unë si drejtor, dhe këta e marrin kursin si pas afateve dhe orëve të caktuara që janë, falas dhe pa asnjë lloj pagese. Por kjo certifikat njihet në 40 shtete të botës. Dhe bashkëpunimi me formimin profesional rajonal për mua është ndër më të mirët. Ndër më të mirët që kam. Dhe jam krenar që bashkëpunoj me atë lloj institucioni. Okej, e kuptoj, po domethënë doja të dija pak më parë kërkesat më të larta janë tek kursi i kuzhinierit. Po, ke kuzhina ka pas shumë kërkesa, sepse thashë edhe 3 ditë kanë visa shtëpie, ka krye familjare që vin, ka persona që janë nga hotele të ndryshme që ka pasur apo kanë persona që janë punësuar dhe diku. E vërteta është që hotelet e kanë rritur këtë lloj fluksi. Po patjetër, por përveç se në kursi i formimit profesional hotelet i kualifikojnë dhe vetë një pjesë të punojnësve të tyre, sidomos në aspektin e kuzhinës, kur aplikojnë në projektet e nxitjes e punësimit, që janë lehtësira shumë të mëdha për një subjekt. Se vë ndryshim. Ju preket pak më parë dhe në bashkëpunimin që kishit me shkollën profesionale Enver Qeraxhi këtu në Pogradec. Në fakt, nuk e di se sa ju jeni informuar të ç'ndodh me fatin e kësaj shkolle. Unë kurset që kam zhvilluar, thonë se shkolla du të mbyllet, përfundimisht, se du tjetë në Pogradec. Unë personalisht kam pasur një bashkëpunim të shkëlqyer, vjet me stafin e kësaj shkolle. Në shkollën dhe me të gjithë kolektivin e kësaj shkolle, që ke drejtori dhe të gjithë specialistët, sepse dhe janë specialistët dhe profesionistët të fushave të saktuara, si që ka për kuzhinën, për elektrikun, apo për mekanikun e tjera me radhë. Unë kam pasur bashkëpunim shumë të madh atje, dhe prisja të bëja dhe një bashkëpunim tjetër, kam pasur dhe kërkesat, i kam dhe kërkesat akoma të njerëzve që prisin në muajin nëntor apo dhjetor të fillonin formimin profesional dhe kurset e tjera në atë shkollë. Aty ka ndodhur një keqkuptimi tyre në dijenin time, një përplasje bashki dhe shkolla profesionale. Ajo nuk është në kompetencën time dhe unë s'mundem
të... Tështi indirekt, apo direkt, pyetja ime konsistonte në këtë fakt. Zhëndot me fatin e shkollës profesionale. Nuk jam në... Për të marrë një loj informacioni... Nuk jam në DNI, nuk jam diçka zyrtare, thashe e theme mund të them, por nesër i pohojnë, apo i mohojnë ata persona që sigurisht nuk është në... bashkë biseduar, apo kam kontaktuar si shqytetarë të mi. E ti kërë në infoftes të përcjellim, thashe theme? Dhe nuk është në karakterin tim që mund të merem, me qëfar më tha kjo, apo qëfar më tha. Shpresojmë që do të ndodhë me mira, me stafin shkollën, në zënë se që vazhdojnë atë shkollë. Pa tjetër. Dhe unë me mirëpres, do më thëmë që të marrë zgjidhje kjo problem, sepse kemi shumë njerëz që nuk mundet të mbarojnë dhe shkollën e lartë, po kur janë marrësimin të vjeçarë. Po jo të gjithë do të bëhen në shkollë të lartë, sepse në fundit kemi nevojë edhe për kurse. Jo, dhe shkollën e mesme, dhe shkollën e mesme kush nuk e ka mbaruar, ka të drejtë të vit aplikoj të marrë një zanat të caktuar. Prandaj që është koha e një zanati. E kemi shumë të nevojshme formimi profesional. Jo vetëm si qytet, por edhe si rreth. Sepse jemi një rreth turistik. Jemi një rreth që kemi dy fshatra që për mua janë krenaria e qytetit tim, siç është Lini dhe siç është Tushemisht. Dhe këto janë që punojnë dhe në hoteleri turizmin edhe me turizmin familjar. Sigurisht Brek Liqeni mbetet i lakmuar për këtë pjesë. Ne folëm për kurset profesionale, po duhet të ndalemi pak edhe të pjesa e projekteve. Ç'ndodh me këto projekte? Zyra juaj, sa projekte ka realizuar, keni aplikuar, besoj për të realizuar diçka tjetër? Të falenderoj për pyetjen. Unë vjet kam pasur shumë kërkesa, sepse ka qenë dhe i palimituar numri aplikantëve për projektet e formimit profesional pranë zyrës vendore të punësimit Pogadec, ku ka pasur subjekte ndërtimi, ka pasur subjekte hotelerie, ka pasur subjekte të ndryshme që aderojnë dhe punojnë në qytetin e Pogadecit, ku neve në një marrëveshje si ministri me zyrën tonë të punësimit dhe me drejtori të ndryshme në Pogadec, kemi bërë dhe një formim profesional shumë të mirë dhe ka ecur shumë mirë me zyrën arsimore të Pogadecit. Ku nga kriteret kryesore ishte që mjafton të ishte një student që kishte mbaruar përmbësuesi pavarësisht degës në dy vitet e fundit që është kriteri numër 1 dhe u trajnuan 10 arsimtar të ardhshëm. Dhe këta 10 arsimtar të ardhshëm u trajnuan për një periudhë 3 mujore për ta marrë edhe këtë lloj. Përveç se bënin trajnimin e tyre ndërmjet zyrës vendore të punësimit dhe drejtorisë arsimore, ata persona dhe pagueshin me gjysmën e pagës minimale, që ishte 11.000 lek të reja në muaj. Kjo zgjati për 3 muaj, bashkëpunimi ishte shumë i mirë nga zyra arsimore, dhe shpresoj edhe këtë vit, do ndodhë njëna gjë, po do të shohim me qëfar institucioni do bëhet me kërkesën që do kemi. Po, projekte tjera? Projekte tjera që ishin nga qenët 106 të punësuar, vetëm nga formimi dhe nga nxitja e punësimit në Pogradec, ku nga këta njërës duhet t'i bëj një mesazh që ka dhe nga komunitetet që kanë filluar punë. Komunitetet egjiptiane apo rome. Unë i mbështes të gjithë, sepse jemi njerëz mbi të gjitha. Po tjetër. Dhe ndjek kënaqësi dhe kur ata vinë dhe marrin zgjidhje ke zyra punësimit në Pogradec. Dhe përsëri jam duke bërë njoftimet me të gjithë subjektet e Pogradecit. Sa subjekte janë në Pogradec? 11? Pogradec, rreth 11 subjekte kanë përfituar vjetë. Si vjetë e kanë të vindë aplikojnë që të gjithë. Kush plotëson kriteret për kaza, kush është subjekti më i kualifikuar? Shpesojmë, sigurisht. Merë asistencën e nevojshme nga specialistja e nxitjes punësimit, sepse nuk merë mund me këto pjesë fare. Unë vetëm bëhet kërkesa ke specialistja, unë bëj do me thëmë pranimin e kërkesës e subjektin dhe miratimin e vendosë qitë monë në drejtoria jone përgjithshme. Ku shikon, ku ushtet kriteret dhe procedurën dhe subjektin dhe jetë shumë konform dhe shumë i rregullt dhe nuk jetë detyrime ligjore. Ervin, po projekte me vëndet të BE-s, apo jo të BE-s, edhe vëndet tjera, keni pasur për të quar krapune? Projekte në një metet i kishtë, unë jam në DNI dhe kam dëgjuar diçka. Gjithashtu, si që jam në DNI dhe nga fjallë të ndryshme, që ka projekte të këtila, që kërkojnë mundësi punësimi. Për te thashtë femeve, ka gjyra konkrete? Nga kompani të ndryshme që aderojnë në Shqipëri, por unë zyrtarisht nuk kam asnjë gjë. Nuk e kisha fjallën për kompani punësimi që aderojnë në Shqipëri, e kisha fjallën për kompani punësimi jashtë. Zyra e punësimit në Pogradec, të gjithë
punën e saj e ka të lidhur vetëm me ministrinë dhe me drejtorinë tonë të përgjithshme. Nuk mund që të vi dikush apo një kompani e huaj të më kontaktojë. Kam pasur tentative të tilla, kanë dashur kompanitë nga vendet e BE-s që donin të të bashkëpunonin me zyrën vendore të punësimit, por unë nuk mundem dot një kompani ku nuk e kam zyrtare, sepse unë kam e pror drejtorin e përgjithshëm, drejtori i përgjithshëm ka direkt varësi ministrit. Dhe me këto politika të këtilla, janë politika shtetërore dhe duhet të merret ministria dhe drejtoria e përgjithshme jo së zyrën vendore të punësimit. Rjetë zinxhir. Tjetër. Po projekte të reja. Projekte të reja janë për këtë vit, janë hapur. Afati është deri në datën 13 mars që duhet të vinë të kompletojnë. Po ju bëj thirrje edhe të gjithë subjekteve të pogradecit që janë të interesuar për të shtuar fuqinë punëtore të tyre dhe për të trajnuar punonjës nga zyra vendore e punësimit, sepse njerëzit i japim ne në subjektet përkatëse, të vinë, të aplikojnë, e kanë derën e hapur, kanë bashkëpunimin maksimal, por jo, do me thënë, me sankcionet tjene apo me gjoba. Duhet subjekti jeti pastë, nuk duhet jeti subjekti që të ketë marrë gjoba apo mos jetë në regu me dispozita ligjore, apo subjekti po normal, që se të shkuptim ka të punësohesh. Nuk janë në regu me punojnës të tyre. Ju ka ndodhur, keni eksperienca të tila? Ju nuk kam eksperienca, ka pasur do me dhe kërkesa nga subjekte, për në momentin që nuk ka së qënë dokumentacioni në regu, të neve nuk mundem të ispranojnë. Sigurisht ju s'mund të përcilni. Sëmëse ka në mangësi, në momentin që ka qënë mangësi, unë s'mund të mbaj përgjësi. Koston e tjetrit. Pra të subjekte nuk bëhet fjallë, do më thonë, absolutisht. Jeni të vëmëndë shumë dhe në nuatje të plot të rreth këti fakti. Për të mos shkelur, le themi, në drast të kalbur. Mbite gjitha është ndërgjegja ime, është karira ime, që unë në raf pa një duhet të jem në regull me ligjin, duhet të jem në regull me kompetenza që kam si institucion, dhe mbite gjitha duhet që të jem sa më shumë pran, afer dhe në regull dhe me qytetarët e mi. Më shuani, zotit drejtore, dhe një pyetje, a ka tek stafi juaj psikolog të punësuar? Sepse kategoritë të njerëzve ka nevojë edhe për psikologun edhe për që pranë, le themi, botë kuptimit të tyre. Për fatin e mirë të pogradecit dhe për fatin e mirë të zyrës vendore të rrethit pogradec, në zyrën vendore të punësimit, unë nuk dhe flisë jam arsimimi real, por jemi tre persona nga stafi punonjës social. Për theksuar faktën që keni mbaruar. Janë një tre punonjës social dhe që të tre mbi të gjitha bëjmë anën solidare dhe sociale me njerëzit, pasaj që kënë kompetinë të ndonë. Do me thëmë që njerëzit aty të vinë, të ndjenë mirë, të marrë atë shërbim që ne kemi mundësi dhe të ikin me një opinion të mirë. Se mbi të gjitha zyrat dhe drejtorit dhe adokarije janë të shtetit. Nuk janë asë të mija. Ka pasur raste kur kanë ikur të paknaqur njerëzit? Për mua dhe ndjehemi keqardhur në qofse do ka qenë në mua. Dhe i kërkoj ndjes qofse do më dëgjojë dikush që ka ikur i paknaqur në punësimit, në prezencën time, nga institucioni im dhe nga mua personalisht. Shpresojmë që s'ka pasur. Unë i kërkoj ndjes qofse është nga unë personalisht. Edhe nëse ka pasur, kontaktoni me drejtorin. Pa tjetër të vinë në çdo orë, që nga ora 8 deri në orën 4:30 dita e hënë, ditën e enjte, nështë ditën e premte, për efektin e gjysëmorë rarit që kemi gjëtë javës më tepër, e kemi deri në orën 2. Normal, pa tjetër se duhet edhe pak relax për të rifiluar pastaj javën me energji dhe fuqi në pritjet e njerëzve. Jo, kjo është të gjithë drejtorive e zyrave, pa tjetër, po jo të kuptoj dhe populli dhe qytetarët e mi, që ora dita e premte është dhe në orën 14 për një arsye, sepse është në të gjitha drejtoritë e zyrave ndore të punësimin Shqipëri kjo ora, nuk është vetëm pogradesa, sepse mos këtë një keshë kuptim dhe prandaj të ndërryva. Dhe unë e thashtë në kuptim e figurëshëm që njerëzit indirekt të mërënin më të mirën e përgjigjes të uaj. Ervin, unë të falenderoj që të pata në studio, nuk di në do doje të përcjellë një mesazh për shikuesit. Unë do i bëj thirrje gjithë qytetarëve të mi, gjithë personave që ndjejnë veten të aftë. Kanë një derë ku hapet për ta. Dhe kanë dëshirë reale për të punuar, po vërtet dëshirë reale për të punuar dhe duan një punë të mirë për që e përballojnë dhe për familjet e tyre, të vinë ke zyra vendore punësimi në Pogradec, unë do bëj maksimumin si që dhe bëja për vetën time. Do më thëmë, do bëj qartë të kemë mundësi. Plus, do ka dhe subjekte që kanë shprehur interes, ku do fillojnë me formimin profesional, do fillojnë
me programet e ditës së punësimit, këto mbyllen në datën 13 mars, po e flas dhe datën e fatin e fundit, e di që do ketë, dhe kërkoj të ketë fluks sa më të madh, po patjetër, nga specialistët e fushave të caktuara për interes të subjektëve. Se jo, ta kapin deadline-in, 13 marsin le ta kapin gjithë dhe të marrin një lloj informacioni. Është edhe fat, sepse me qëse dhe 14 është fest zyrtare. E po, pa tjetër, pse jo, dita e verës. Nuk thonë kotë trokit të gjesh, le të trokasin edhe, sigurisht do të marrin një, do të gjenë një mundësi të këzure juaj. Pa diskutim, bile madje për mua është sfidë personale dhe të gjithë kolektivi që unë kam, sepse ne jemi kolegë mbi të gjitha, nuk jemi vartës dhe titular, por në zyrën vendore të punësimi në Pogradec, në qoftë se vjen për një shërbim, ai shërbim është ekspres. Kush ka erdhur, e ka provuar, qoftë për vërtetimet e viteve të mëparshme, qoftë për vërtetimet e papunësisë që ju duhen, ku ne nuk ja sigurojmë do të atë vend pune sipas kërkesës së tij dhe formimit të tij profesional, ne nuk lëmë të presim, ne japim për 5 minuta maksimumi kanë mbaruar punë. Ka shumë prindër të bashkëmoshatarëve të minë, shumë prindër të bashkëmoshatarëve të tu, që kanë erdhur dhe bëjnë ripërtitje dokumentash për efekte dhe pensionesh, që kanë qenë në pagesë pa punësi e ndër vite më përpara, ata e dinë shumë se si perfect. Punohet në zyrën vendore të punësimit në Pogradec. Atëherë zoti drejtor, unë të falenderoj që ishe në Info Ftesë, që përcollëm gjithë këtë informacion të bollshëm për shikuesit e televizionit Sot 7. Ju uroj punë të mbarë në vazhdim në drejtimin e institucionit zyrës vendore të punësimit. Shumë faleminderit. Dhe ishte kënaqësi dhe ime. Të nderuar miq, kemi qenë me drejtorin vendor të zyrës punësimit këtu në Pogradec, zotin Ervin Mançellari në InfoFtesë. Ju kujtoj se takimi i ardhshëm do të jetë enten tjetër deri atëherë me një tjetër të ftuar. Mirupafshim. What do you think?